A e keni pagur gërthisni gol, gol. Një ky është gol. Edhe ju nuk gërthisni për këtë lloj goli. 2 vjet që Shqipëria, 2 vjet që Shqipëria dele para. Dele para duke u përplas me 300 anije në mesdhe. E kuptoni apo se kuptoni? Është kampionati fort që duhet mburemi. Kjo është krenaria gjithë deteve të botës. Që ne e zejmë, e kemi zonë para tjerve, e majmim, e eksportojmë, edhe tashti kemi fillu eksportet në Izrael. Miqtë mi, sot hapim Izraelin. Edhe i gjotë jetër, du t'i drejtojmë atit burit madhë, Bexhet Pacollit, burit madhë Shqiparis. O, zëtë një ajuri, që duhet për ulemi gjithë ne si biznes, pa na hapër burat aeroport kargon, na bërë kargon internacionale, na bërë burë kargon e madhe. Shqipëria prodhon 13.000 ton peshk dhe mund të prodhoj 26.000 ton peshk me gjithë ndimën që na e prinasi. E ka kargon e vogël, e ka kargon e enverit. Ata na rinë dispozicion, për s'kan kapacitete. I gjithë këj peshk sot, do t'u thoj në aeroport Athinës. Nga Athina do t'iki për Izrael. Pse kjo punë? Pse kjo punë kur ne kemi aeroportet tona? Pse kjo punë kur ju përboni një aeroport malë mrekullueshëm? Zotni Bexhet, na bëj kargon, na bëj kargon sepse ne do të arrim 23-24.000 ton në 2030. Faleminderit. E të morshat ligat. Ju festoni. Ne ju shërbejmë, zotni, ju shërbejmë. Shiveni çfarë mrekullie, çfarë peshku. Të gjitha ngjyrat e Adriatikut. Shikojeni, levrek, barbun, stavrill, koca deti, sepje, kalamar, gjuz, zanket, e mërzotri, plot, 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 plot. E ka pru Zoti bereqet të ditë e festave pa fund. E mërna, mërna. Shikoni edhe këne kraun tjetër. Shikoni edhe kraun tjetër se qa bëhet. Shikoni, gjel. Karkaleci i Shingjinit. Merluci, Mosharoni. Merluci, Qimoti, Fileto. Ta shti mërë zotnit në rumë, po të më pysni mu se qa hati luc edhe kush është më i shishmi edhe peshku më i rezistushëm dhe më i shtrejnë në përmarkete, është një ky mërë zotri. Ja, një ky. Një ky këtu. Ky është peshku më i shishëm. Kjo koca e vogël, është e mrekullueshme, ka kohën të ashti. Është koca e gjirit kunës, është një kryevepër. Të ashti, e, në për ditë festash, shikojni, që të gjithë punojmë për t'ju shërby ju me pesht freskët, me restorante, me të gjitha. Këthehuni qik ne, këthehuni. Ti demokrate e partijës time, do t'ju urojmë për festat? Pa. Një, dy, tre. Gëzuar festat!